Kujdesem, po kërkuj me, mas 3 ditve, e falenderoj Halil Kastratin. Ja, mos e do, Halili bën mirë, do, vidi bile për Halili. E falenderoj Halil Kastratin, që e ka marë këtë këshillën teme, edhe tash fëmijeve nuk janë... E këvalla e kryta, po e më leqë, faleminderit. Vështadisht... Basa e mërë, a javleja një vefe jarë masaj me shku? One më nëjë se prostitucionin do të me legalizu. Po, a? No. Për arsye se... Për arsye pse? Nëse ndodhë një dhënëm një femnës në vend ku s'ka prostitucion, ligji është maj butë për arsye se në ka mundësi me shprej ato emocionet. Nëse ka shpinë publike, ligji është shumë maj rëndë. Si jemi në shtetë islam? Që ku e ki venë për shumë. Po? Nësë jemi shtetë islam, zotëni, duhet mu pastru kjo shoqëria. Ka një Gjerman, prej Gjermanisë, thot vjen këtu, thot na, në rrugët, në Kosovë, atë shumë janë culaku me femrat, është tur për ato, që dalin këtë mënyrë, të mendu se janë bregdit, vinë me trupin me ngjyrë dhe ende vazhdojnë me breg me hecë në për qytet. Gjermani thot, unë, vajzat e Kosovës shumë të bukra, thot, mirë po të na ka vetëm një lagje kështu vishën. Duhet vetisohet këj populli se nuk jemi në rrug të... Veqëllë një sen, dhe me thonë, i këshyra do intervistat e i këbollës në për televizionet tjera, kur konsën e poshë, dhe me thonë që së shpërme në emisioni kështë i asho, se dhe me thonë bumi madhë madhë kështë i pas botë të na. Halo nuk dulë prej disko klubeve, kafiterive, prej qëka dushti muzicientve tjerë, nuk duhet dikush me bëtë terror. Këtë terroristat jenë pijamist të dole. Aty o terrori me drogë vdesin qëtë ditë. Me përdhunime në përmodele e kanë përdhunu vajzën 14-veqare për prostitucion e kanë shi. Ato nuk të ragohën, ato i komenon këtë popo me shkatërë. Qështë i thutë i Atina 19-veqare shqiptor, kër ka dorë Swiss Taylor me knu në Austri, i ka bo programin, planin qështë në ere me hi. Mi masakru me dy shpota, mi qënë dinamet këtë salën me shikus. Para mëna më konë fëmija jo të vla jo të djohë një një një. Të dolë me minitim tjetër. Iqbalë dhe me thonë, se shpesher këta nga kritikujnë edhe nuk pëtu me dolë të jetim, po nga kritikujnë shpesher për shambull që këta o gjëllor me hyri janë, këtë bile basa e verë ka thonë që të misjan. A e lehen dhe me thonë feja jurë me morë shumë ma shumë groa që shë lehen. Po për këta i këmni të i kritiku o gjëllor të në thë një i kod dy graje për zga. Na feja islame e lejon, nuk e urdhënon, se gjdo kush nuk është asë për qatë grue që e ka, sido më sot rinia edhe pleçnia bile, kure ka që ato të Aristotelia, Platonin, fani, të qka e ka një sjelje të kjeqe në rini, edhe në pleçnie e bon, po tash më plakat nuk pëdurojnë, edhe pja bojnë burë.